E ka thirë presidenti. Andaj, kryetarja e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, Valdete Daka, është sakt në kohë. I pari i shtetit Hashim Thaçi ftoi për të biseduar për gatishmërinë dhe mundësinë e organizimit të zgjedhjeve të jashtëzakonshme, nëse është përbëhet parlamenti. A u diskutua për ndonjë datë apo diçka? Jo, se nuk mundet me u diskutu për data pa ushtjerë të gjitha mundësitë kushtetuese. Por Daka tha se nuk kanë diskutuar për datën e mundshme se kur do të mbahen zgjedhjet. Për zgjedhjet e jashtëzakonshme na gjithmonë e kemi opsionet tona. Megjithatë, Daka bëri me dije se KQZ-ja nuk ka para, por që mund të sigurojnë. Ato janë çështje që diskutohen pasi që të shpallen zgjedhjet, nëse shpallen natyrisht, KQZ-ja i kërkon mjetet e nevojshme nga qeveria. Para gazetarve nuk doli presidenti. Por zyra për media këtij institucioni, nëpërmjet një komunikate për media, tha se i pari i vendit do t'i provojë të gjitha mundësitë që të gjendet një përgjigje për realitetin e ri politik. Mëtej, thuhet se nëse partitë politike nuk janë në gjendje të japin përgjigje situatës së krijuar në një afat të arsyeshëm kohor, atëherë presidenti është i gatshëm të shpallë zgjedhjet e reja më njëherë.